Mistrec dhe Hileqar. Kështu e ka etiketuar kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla, presidentin Meta, pas kthimit të kodit zgjedhor. Numri 2 i socialistëve e cilsoi veprimet e kreut të shtetit si të qëllimshme, ndërsa theksoi se majoranca do të votojë të njëjtin ligj. Më vjen keq që presidenti i Republikës mori gjithë kohën e mundshme për të vonuar procedurat parlamentare, por sigur se besoi të gjithë e dim, ne nuk kemi asnjë ditë për të humbur. Kodi zgjedhor tashmë është i kod shumë i plot, i cili ka transformuar tërsisht qasjen pas shumë viteve. Qytetarët shqiptar kanë mundësi mos kenë më vetëm një vot, po të kenë dy vota, meqense ky është edhe simboli që presidenti i Republikës po mundohet të t'ja vjedh me pa të drejtë Partisë Demokratike. Balla foli edhe për akuzat e Partisë Demokratike lidhur me çështjen e shumë debatuar të inceneratorëve. Ulzim Basha i premtoi Elbasanit në vitin 2009 se do ta zgjidhte përfundimisht çështjen e djegjes së mbetjeve urbane dhe të tymit. Pra, Elbasani është shembulli më kumtim plot që ata që nuk bën asgjë për Elbasanin sot mundohen që të bëjnë pis një transformim i cili flet vetë. Gjyqin do ta bëj populli me 25 prill. Kreu i grupit socialist i bëri deklaratat nga Elbasani, ku mori pjesë në marshimin kundër kancerit të gjirit, të organizuar nga Ministria e Shëndetësisë.